Lajda pra protestuesit tashmë janë larguar, po themi, nga hyrja e Partisë Demokratike dhe po fokusohen vetëm tek fakti se presin që nga momentin Po, i kemi kështu pra edhe pamjet e Zotit Berisha, i cili ka mbritur pranë protestuesve pikërisht në Selin Blu. Mund t'i shohim kështu pra drejt për së drejti. Zoti Berisha i është bashkuar protestuesve në Partinë Demokratike, ku duken të shumtë në numër, ashtu si kundër jashtë ambienteve, por edhe brenda. Duket se është pra një grumbullim pikërisht në Selin Blu për t'ju drejtuar kështu kryeministrisë aty ku do të zhvillohet protesta, ku pritet të ketë edhe fjalime nga pjesëmarrësit, tashmë një pjesë e tyre e bërë publike, se cila do t'jenë personat pra që do të flasin në këtë protest. Edhe pse duket ndoshta, tashmë kemi një skenar ndoshta le ta quajmë kështu të qartë se si do të vijojë kjo protest. E shohim Zotin Berisha me protestuesit duke u zhvendosur nga ambientet e Selis Blu për t'ju drejtuar kështu bulevardit Dëshmorët e Kombit, aty ku do të kulmojë dhe protesta. Sigurisht, policia e shtetit ka blinduar me masa sigurie kryeministrinë, ashtu si kundër dhe institucionet të tjera. Janë më shumë se 2000 efektiv policie të angazhuar në planin e sigurisë. Teksa mundëm edhe më herët të shihnim që godina e kryeministrisë ka qenë një ndër të para, cilat është rrethuar kështu, me hekur në dyert e institucionit. Ndërkohë, lidhemi me kolegun Edison Vatnikaj për të na përcjell zhvillimet që i shohim kështu drejt për së drejti. Edison, jemi së bashku, duke tashmë që Zoti Berisha së bashku me protestuesit janë nisur drejt kryeministrisë, aty ku do të vijojë edhe protesta e ditës së sotme. Po, si gajte në fakt, si shikota dhe në pamit të drejt për drejta, tashmë ish kryeministri Berisha është njësur edhe me mbështetësit e Partisë Demokratike, pra mbështetësit e ti, të cilët tashmë do të mësujnë drejt oborit të kryeministrisë, aty ku do të zhvillohet edhe protesta. Në fakt, ishte parashikuar që protesta dhe marshimi të fillon të në orën 16:00, por edhe për shkak edhe të disa trafiku të mbështetësve, pra nuk kanë pasur mundësi që të vinë të gjithë. Edhe në plan të parë, të cilët janë një tur mbështetisht të Zotit Berisha, të cilët ndodhen në bulevard dhe po përshkojnë rrugën për të mashuar më pas edhe drejt të kryeministrisë. Kjo në fakt janë pamjet të drejtë për drejta, të cilët vinë edhe nga ky bulevard. Tashmë duke që kanë një tur të madh mbështetisht, janë protestuesit, të cilët do të qëndrojnë të paktën për disa orë në sheshin për balë kryeministrisë, në të cilës do të protestojnë në lidhje edhe me ardhin e presidentit serbë, ku që ishe në Tiranë, po të gjithë do të jetë edhe për inceneratorët, aferin korruptive të zhvilluar vetëm para pak minutash, të zhvilluar vetëm para pak nga spak në pak që qënë e pranga edhe Zotin Lefter Koka. Në pas janë të në protestuesit të cilët janë po presin të marshojnë pra drejt kryeministrisë, të janë pamjet të drejt për drejta, ku duke të marshojnë pra drejt kryeministrisë, të janë pamjet të drejt për drejta, ku duke të Zoti Berisha, të cilët vi. Po, janë pra këto pamjet të drejt për drejta, ashtu si kundër kemi pasur mundësin edhe në përmjet kolegve gazetarve në teren për të përcjell zhvillime, tashmë pritet që të njëse dhe protesta edhe pse e thënë më herët që do të kulmon të në orën 16:00, me gjitha të është parë grumbullimi protestuesve në Selin Blu duke unisur kështu pra drejt kryeministrisë. Edhe njëherë, Edison, jemi së bashku, ndërkohë nga ana tjetër kemi mundësin të shohim qofsh vendosjen e protestuesve drejt kryeministrisë, por edhe përpara kryeministrisë aty ku duken efektiv të shumë policisë, por edhe le t'i quajmë protestuesit e parë të cilët ndodhen në bulevard. Po, Edison.
Në fakt po jemi në drejtim të ish hotel Dajti të quajtur, në fakt ku është zoti Berisha, tashmë që për pak minuta do të zbres përballë kryeministrisë, aty ku do të fillojë edhe proteste. Sigurisht është parashikuar që të ketë edhe fjalën e tij, në fakt në lidhje edhe me këtë marshim, janë edhe mbështetës të tjerë të cilat po e presin përballë kryeministrisë, aty ku me ardhmën e zotit Berisha pritet të fillojnë edhe fjalimet, ku janë parashikuar të ketë të paktën 7 fjalime. I fundit që do zhvilloj fjalimin është edhe zoti Berisha, dhe sigurisht ende nuk kemi një orar për një skenar se si do vijojë gjithë protesta. Kjo është momenti ku tashmë zoti Berisha zbret në bulevard, të paktën rrugët kryesore të përsaj kanë qenë të bllokuara prej disa minutash. Kjo si mënyrë për të lejuar pra lirshëm këmbësor të lëvizin sigurisht, edhe për të mos krijuar trafik. Janë efektivë të policisë rrugore, të cilët janë angazhuar që prej mëngjesit për të hartuar planet, por edhe forcat e rendit, të cilët kanë krijuar një barikadë sigurie për përgjatë kryeministrisë, por edhe përgjatë edhe institucioneve të rëndësisë së veçantë. Po. Qartë Edison, sigurisht mbetemi së bashku për të përcjell në kohë reale të gjitha zhvillimet. Është zoti Berisha, i cili ju bashkuan njerëzve të pranishëm në protest, fillimisht në Selin Blu dhe më pas është drejtuar drejt kryeministrisë ku është paralajmëruar dhe protesta. Deri në këtë momente, si pas zhvillimeve, pritet të ketë personat të nismës të cilët do të flasin për para demokratëve, mbështetësve të zotit Berisha. Kujtojmë se kjo protest pra shtirur kundër ardhjes së Aleksandr Vučić në Tiranë si një formë kundërshtimin ndaj nismës Ballkani i hapur që si pas Berishës, si kundër vjet nismës së Berlinit, ashtu si kundër e tha edhe në deklaratën e ti pak më herët në nisjet të protestës. Nga ana tjetër, duket se situata deri në këto momente paraqitet e qetë, nuk ka pasur. Gati për protestën, një tjetër detaj janë edhe flamujt e Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë dhe Shqipërisë, të cilët janë vendosur në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pra për pritjen e presidentit serb Aleksandr Vučić dhe kryeministrit Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev në kuadër të samitit.